Mi mbrëma, vëllezër e motra, miq dhe armiq, covidiot, komedian, anti-covidiot, anti-komedian, pandemist, plandemist, anti-pandemist, tjetër, çka ka ngelur? A, njerëz me maska, maskarenj, maskarad, të gjithë ju që jeni duke ndjekur këtë emision, më falni se isha duke hapur një shish këtë vogël, që është ndërkohë edhe pjesë përbërëse televizionit ton, është Ujla e Thiza. Që ne falenderojmë për kontributin në këtë televizion, pra sponsorin Ujla e Thiza, Upcom Vodafone, që janë shtyllat e televizionit, dhe për këtë emision, për pavarësin e Armir Shkurti, do të falenderoj Agrondukën, dhe Ecomarket, Aiba, dhe gjithçka të mirë materiale dhe jo vetëm, që na sjellin kompanit ku Zoti Duka është aksioner dhe kontribus. Atëherë ne do të flasim për, natyrisht që nisëm do të flasim për pandemin, për Covidin, për këtë të keqe të madhe të njerëzimit. Në fakt nuk është ajo që keqe e madhe sa duket. Do të flasim për një aspekt ndoshta është pak delikat, ora na lejon që mund të spostonë edhe fëmijët, e kemi fjalën për marrëdhënit. Kuptoni, intime. Si keni qenë në këtë periudhë pandemisë, u tha kur do të mbyllemi, pra jo këtë mbylljen e re që pritet. Se vala dytë është planifikuar që me valën e parë. Pikë zez, virusi nuk është zbuluar akoma se si është, se si funksionon. Ama që do vini një valë dytë, po që e gjetën fiksta që në valën e parë. Dhe në valën e parë kur u mbyllëm në mars, u morëm me vete edhe shumë ushqime. E natyrisht kur njeriu ha, ka dhe fuqi. Tham që po nështohet intimiteti. Prisni se s'keni parë që akoma. Do me thënë, edhe në këtë valë të dytë, ne natyrisht dëshira dhe nështohet, se që të bëjmë, televizor she, ujë dhe bukë ke në shpi, po dhe ndonjë gotë, fillon edhe e she me dashamirësi partnerin ose partnerin për kace që ke. Për të cilët, shteti sugjeron që të kryesh marrëdhënie. Ta dua shumë, po më po, edhe natyrisht bësh dhe detyrat e tua. Por jo jashtë martese. Jo marrëdhënie jashtë martese. Shpresojmë që këto rregulla që prindrit tanë kishin të shenjta në atë kohë, sikur të kishte qenë kjo pandemi në vitet 70-80, kur ne fillonim bubronim, që i shifnim vashëzat nga këmbkat, e nga cickat, e na vinte si qef, kështu, edhe prindrit, sidomos vajzave thoshin, "Ju, kur të martoheni, kur të rriteni?" Ka ardhur koha sot që edhe pse e rritur, po brezit ton po i bie, na e kontrollojnë atë punë. Për kokën time po, e ndejon në Shqipëri, po në Angli po, e lexova tek lapsi, hape, hape, hape dashur shqiptarë se nuk besojnë. Britania ndalon seksin për çiftet që nuk jetojnë bashkë. A e kuptoni? Do të thonë, i bie që s'kan bashkëtesë të rregullt dhe martesë. Në Britani edhe, se ata kanë edhe humor, edhe janë tallur me këtë gjë, po shteti nuk tallet. Shteti ka vendosur. Në qovë se ti nuk e ke grua apo bashketuse atë të botës, po yn e del me të edhe larkë qovë bënde në një gjë, të pi e zeza. Dhe unë kam frikë mos ty në Shqipëri kjo gjë, se ne që ku jemi qikësi më qefli, si mes detari më të nxecë sa britanikët. Është fakt. Na pëlqen edhe që të fusim dorën edhe në tepsin e botës, po marrë një term nga të kryeministrit. Fap, dhe duke vajtur poshtë e përpjet mund të zërë polici, e të thot, ti bashketon me gruan e ati zotris tjetër? Jo, i thot, vetëm pak orë. Gjop, dhe të meri është që të vjen ty dhe e paguan gruaja jote. Do vetë e paguaj drita, ti thot e shiko, keni 12.000 lek drita të vjetra, 30.000 lek një mask mbajtje pa leje, dhe 100.000 lek një ashtu e burit me... Si, i thot e, u të paguaj për e ti qafir? Ja ku ka arritur bota. Pra, kur diskutojmë që perëndimi ka ikur për lesh, nuk e kemi dhe aq me humor. Pse se ka filluar ky plan i pandemisë sotme? Ka filluar se perëndimi miru ngop, pati bollok, edhe mendoj në një moment saktuar. Tama, po pse të mendojmë ne? Po mendon qeveria. Dhe sot qeveria e ka thon perëndia dhe perëndimi ka arritur në këtë derëxhe që qeveria thoi sot se me këtë bësh seks. Perëndimi, ka mbritur këtu në këtë derexhe. Dhe natyrisht është me vonesë se ne kemi patur shumë kombë përpara. Kristi më nxit një foto kujt? Kush e njeh këtë xhaxhin? Po kush nuk e njeh? I brezit natyrisht shumë të moshuar se imi.
prindrit tan, ky si madhi Xhapilo, Peristeri. Ky që ka ngrën buk gjithë jetën, me historin që thoshte për shokun e ver, te klipari Flora, erdhën italianët, e pyetën, ku është e Veroxha o? Shoku e ver ishte aty, e u tha, një sekundë sa ta thëras, thesht e doli nga dera tjetër, e kështu shoku e ver u au italianëve, ka që menë që ishte shoku e ver, orej, edhe italianët i kënë një imagino këtë popull. Dhe Xhapilo, që ka qenë drejtori kombinatit të autotraktorëve, ose uzinës traktori, para se të bëhet kombinat, e kaloi jetën duke bashkuar çifte, ashtu si anglezët. Po të çifte dy guguçe që puthëshit, Xhapilo i thoshte, "Çe smartohen jo?" Po, do të bëjmë kalamaj, siç ka thënë partia e shokojnë vero. Tak, Xhapilua, nuk lejon të seks, ashtu, au ju. Siç nuk po lejon britanikët sot. Domethënë, ne kemi qenë në vitet 60, 70, 80 me Xhapilon e shokët e tij në krye. Kështu që dëshite se me kë e bëje dhe sa herë e bëje dhe po ta bëje më shumë se njëherë do shkojë të martoheshe. Sot po e bën Anglia. Dhe do Zoti vjen në Shqipëri të ruajmë cipën dhe moralin, natyrisht dhe Covidin. Ku ka vajtur perëndimi. Do thoni ju po të dalë vaksina dhe do fillojmë të lutemi gjithë aman të dalë vaksina sidomos ne që jemi dhe si beqar. Të dalë vaksina se u shojtëm. Kemi kolegë që e keni parë. E, natyrisht që mund përhapet si të qërojme nga sy të gjithi e bërë për syse se nuk e merë do të partnere në shpi. Ka dhe masa, më kanë ardhur nga Italia, masa për të bërë seks i mbrojtur nga Covidi. Po, ka ardhur si ato të forsave speciale, Kristi, e kede me shkruan italisht, a peta shonë, vendo kit per seso proteto covid. Do dhënë, shes pa isje, thot, për seks të mbrojtur nga covid. Muta bëni dhe në shpi, si që shikoni, ky është një jam motori, pra plastik, ka këtë mushaman, ka dhe një dritare, e cila, si që shini, është me elastik, edhe për shtatet, apet, mbyllet, si pas nevojave të përdorusit. Kine marrë gjoba këto ditë, mo? Se u bësi me detyrim. Dhe natyrisht shoqëria shqiptare është ndarë në dy grupime gjigande dhe masive. Se politika në këtë vënd, jetë e motë, ma iqë këta amase, jemi plus 18 në këto orë, tani zbresim të shojnë dhe moshat e tjera. Ndidhe një fëmijet se marrë i muhabet i seksit. Tani kemi vetë muhabet ndyrë politike. E po thonim, politika në Shqipëri ka qenë mjeshtre, që këtë popull të vogël, kushurim e njëri tjetrin ta përçaj. Dhe tani përçar është përçar popullë shqiptar, e dini shumë mirë, është përçar për maskat. Ka një piesë, natyrisht që urren piesën tjetër, që mendon se maska duhet mbajtur për ndryshe ti vdes. Në qofë se e tjetëri nuk mban mask, ti vdes. Dhe e që së mban mask është një pler, është një qelbësir, është një kriminel, është një papërgjeshëm, një të shëmëndur. Ndërkoha, ata që nuk duan të mbajnë maskën me detyrim, jo se s'duan të mbajnë, mund të mbajnë. Dhe më dhënë, po të tishtë e politika si njerës me njerësit, mund e të mbajnë, dhe vlezër, për këto argumente duhet mbajnë maska, jo, politika merë spadën e thotë, këtu dhe mund, dhe ka njerës që thonë, po dalë më vlasë, po na hyni edhe në shtratë, si që kam filluar hynë Angli, po na hyni kudo, e të thotë mbajnë në gojë, thotë me detyrim, tre vakte. Dhe kjo pjesë thotë, po mjo, këta janë sklevër që thëtë qeveria e bëjnë, dhe e cien rrugës, ata me maske, ata pa maske, e shohë njërë tjetër këshu. Apo jo, e keni vërë? Dhe në këtë miqësi, në thojza, ka një kontribut të jash zakonshëm politika shqiptare. Kur them politika, të mos i ndajmë pushtetin me opozitën. Se ne kemi thënë, unë të paktën, jo Ismeti ka mendim ndryshe. Unë them që këta janë establishment, është një trup teatri që luan në të njëjtën skenë, edhe Kristi mendon si unë. A, Kristi? A, ashtu edhe Kristi mendon si unë. Bravo. Kristi në kam këte. Do më nemi s'ku atre që mendon që janë establishment. Do thot luan të njëjtën shfaqje teatri. Pse do thonë ju? Do e shpjegoj më radhë. Por, në këtë establishment kemi edhe mediat, ata që Rama, e vetëm ajo gjë që i them bravo të qoftë Edi Ramës, është emri Kazan. Bile jo Kazan, po uturak i pushtetit. Pushteti aty, hope merë,
Domnul, nxori maskat me detyrim Rama, tureshin gazet, jo policët. Tureshin gazetarët. Pse se me maskën? Ku e ke pa maskë? Tureshin gazetarët, mos si komisari, kuq mos ja ka provuar në kohën e verit. Dhe fal punës së mediave, ja tek e kemi ta shohim shqiptarët tanë të dashur, urdhoni. Nuk mbajtën masën. Gjobiten 365 qytetar në 24 orë në të gjithë vendin. 7 suqerojnë komisariat refuzon që t'i jepin policisë kartën identitetit. Kristi mos më ke bën ndonjë proc, më ke hequr ndonjë zero? Jo, thot Kristi. Se shumë pak. 356 vet të gjobitur? Ku shkojnë? Pse kaq pak që kanë njerëzit që si binden qeverisë? Temi, ore mask, le të vijen, se në fund farë ku të shkojnë, ore do bëhen drita, do bëhet shkolla, do bëhet autostrada, korsi bicikleta shpër ne, le të vendosen gjoba mërë. E këto janë kolekte medias. Kjo është pjesa e establishmentit e kazanit. Unë për veten time, natyrisht edhe Kristi, cili është një, një militant, si them do të se iskreti me ndonë me kokën e vetë, edhe do të haj si puna jonë. Do të hash, po do të hash, si puna jonë do të haj, pëse se ka filluar me ndonë si ne, Kristi. Dhe Kristi me ndonë që, përderi sa opozita, thot vër mask, le ta vëm, thot Kristi. Po pse mo, Kristiano? Po ja, thot, tritan sheu, edhe ma nxjerr tritanin Kristi mua këtu, urdo. Edhe, maska detyrueshme, maska e detyrueshme, vendimi vonuar, shehu, pra kur themi shehu është tritani, mos mendoni se është Indiri Mehmet, hile meskine për t'i lënë fajin qytetarve. Okej, ja. Pra, shqyqyr zotit, kemi opozitën, kemi të nderuarin tritan, i cili maska është vendim i vonuar. Pra, du t'a kishim vendosur për para. Thot tritani opozita, hajtë mos e vërë për deshe maskën. Ajde, mos e vërë. Pra, nese, do të thotë që këta ja kam vënë këmët në një këpucë opozitës. Pushtetit, falë, opozita ja ka vënë këmët në një këpucë pushtetit. Kur them pushtetit, ja ka vënë Ramës që të marri vendim. Se ka pushtet e pushtet. Kush është e ardhmja e këti vëndi? Kush është e ardhme e rilindjes në Shqipëri? Po ju keni të qartë. Ju e keni parasysh skemën e bashkisë Tiranës. Punoi Rama disa mandate kryetar bashkie, që të ndronte, vendosi të nderuarin Basha, i cili punoi fort, pa vënë gjumë në sy për 4 vjet, dhe natyrisht erdhi mbrapa Zoti Velie. Të njëjtën skem e kemi, po na vjen, po afrohet, apo jo? Se në qoftë se këta janë më të denjë dhe më të devotshëm për maskat, na bie që është opozit këtë tjetëri, Kristi, të lutë e ma ndro pak, urdo, ma nëzirë të kryetarë e opozitës, urdoni. Ja, ky inderuar i Veliaj, 16 tetor, pra në ditlinë e shokut e mverë, një ditë mos e vendosë maska me detyrim, e keni në zyrë të shtetit, me dy persona kapur për qafe, pa mask, pa gjë. Ja, ky është opozita e vërtetor e maskave. Basha ka vendosë, që në Mars, Rama e vendosim i detyrim për të gjithë ne, ku donë, që do ambjen, përveç se në kafe, ndërko, ose kur hani, thot, po, ky shkete ha gjithë kohës, prandaj, është pa maskë. Nuk e di ata dy tjerët. Do më thënë, Aurela Gaca dhe ky djali tjetër, cilë e ka bërë e parë që e shose, edhe nuk shohim televizion kohët e fundit. Zoti Velia, ose shoku Veliaj, është i papar. E keni në ca aktiviteteve maskë, në ca se ve. Më sugjerojnë në Facebook shumë njerëz, më thonë, e ke gabim që thua zve maskën, se kjo që shini këtu është maskë, nuk është fytyrë, thonë njerëzit në Facebook, e keni Facebook unë tim. Por unë them, si të qoftë, edhe nëse është maskë kjo, letë vendoset një mbathje nga ato kundër Covidit, performë, se dhe gjithë performë e vënë, kuptonë, shumë pak e besojnë dhe shumë pak mbronë, thonë mjekë, po si të qoftë dhe vendosë, thotë qeveria, kjo është opozit me qeverin, dhe mbi të gjitha në opozit me opozita. Po si të qoftë, se ju keni parë, do më thënë, ky person vjetë, se si vjetë nuk ja dolëm do të përshka Covidit, po në mes të Tiranës e Skënderbej ka festuar vitin e rikines vjetë, dhe është një njeri shumë i ngrot me kinën motër, Veliaj. Dhe natyrisht,
edhe veprimet, shumë raste ka pekinezi. Dhe do të thonë, kanë shkuar në një shkollë, bën arte marciale, edhe pse akti normativ thotë, kur ka aktivitet fizik, kur ka palestër, iqen maskat. Ata janë kapen rrihen, edhe janë me mask në gojë. Dhe ndërko, aty, ky një herë është me mask, njërë pa mask, pak rëndësi ka, por më pëlqen jashtë të zakonisht, do ta shohim me zëmi figurë, kur takon një zonjë, edhe thot, mashallah, mashallah, dhe duart i bën kështu. Do më thënë, kines që. Ta shohim pak Kristian Masa e kam qenë, të lutem. Përstërësia. Ja dhe kënga, e cila është përëndimisht i kuq, është një këngë hit. I një partijës komuniste kineze. Opa, tak, ja ku i kene me maska. Mashallah. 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 Du qurat me maska, do bëjnë mundi, do mundi këta, shifën. Jop. Mashallah. Po, ja. Mashallah. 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 Ja, ku keni? Opa! Mashallah. Ja, dhe trajneri, apo është veljeri. Opa! Ja, dhe njerë. Si se jetë kjo goca curin. Me mask. Kapur për fytyrën e njëri tjetër, bo... Mashallah. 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 E, kjo është e artëmja. I projektuari dhe personi që maskën e heq dhe e vë kurdo. Nuk ka rëndësi koha, vendi, hapësira. Jo. Ky është në opozit edhe me kryetarin e vet, sidomos me opozitën, që pastaj ti jet ky. Ky mo ky pasusi. Ky pasusi. Po ç'pun ke ti me opozitën se na qortojnë era erës ton po. Po dale mo vlla. Ti populli i mençur shqiptare se krijojnë sloganet i prodhojnë nëpër seli partisë thon. Po mirë. Basha është problemi këtij vendi? Jo. Basha është problemi që seqim do të ramën, sepse po të lëvizi Basha dhe po të ngrerë popullin Basha, rama bie në sekund. Halli është këtu që, ndërkohë që ky thot, mashallah, edhe los me maskën, Partia Demokratike, dhe natyrisht Basha kryetari, qorton pushtetin sepse fshe rastet. Do më thënë, në qofë se ato rastet janë muhabet tjetër, dhe diskutojnë pak më poshtë, se si ipin dhe zbresin. Por, në qovë se rastet rriten, mund të arrim në mbyllje. Dhe një mbyllje, edhe kryeministri, e ka thonë që është katastrofale, por të gjithë analist, ekonomist, ist, që të duar është do tjetë katastrofe dhe një mbyllje tjetër për këtë vëndin tonë të reckosur. Opozita është duke thënë, pse se mbyllë, ma nëzirë që lajmin e sotëm të zonjës Albana Vokshi, ja te keke, hapet ashojnë shqiptarët, Vokshi akusa qeverisë, shkollat e në pofshien shifrat reale, thot, urdhoni. Dhe në qofë se pofshien shifrat reale, do thot që duhet të jenë shumë të mëdha, dhe në qofë se shifrat reale i shpërthejnë, natyrisht duhet mbyllen shkollat, dhe po mbyllen shkollat, duhet mbyllen të gjitha gjërat. E po mbyllen të gjitha gjërat, shqiptarët të dashur, besoj që duhet na mbyllet edhe laku, se kufit janë të mbyllur, e do të ngordhim si shtot katriroshit e kaj filmi, si miu në qypë. Të pi një pik kuj se më tha fyti duke u marrë me këto gjëra, dhe vazhdojmë po me COVID-in, maskën dhe plandemin.